Përshëndetje, unë jam Vesa Rudi, vinë nga shkolla fillore mesme ullët Asim Vokshi, klasa 9, 14 vjeqare. O, moj Shqipni, e mjera, Shqipni, kusht ka qitë me kryen hi? Ti ke pas ken një zonë një randë, burat dheut të kanë pas tirë, na. Po sot Shqipni, sot pa më thuj, si je? Po si një ajlis i rëzum për dhe, shkon bota si për jeme kam të shklet, he një fjal të ambël, kërkush nuk ta flet. Pa i si mal me bor, si fush me lule kë pas kën veshun sot, jeme të srule, e nuk të kam betun asemën, as bes, veti ke prish për faqet zez. Shqiptar, pa i me vlazën jeni të i vra, në një qënë qeta i një shpërnda. Do thonë kam fe, do thonë kam din, janë jam tur, tjetëri latin, do thonë jam grek, shkja disa tjerë, mabre. Po jeni vlazën të tanë mërë të mirë. Vjen njëri huj, e ju rinë votër me tërpnu e me grua me motër, e ju përdo pare që do fitoni, besen e të parve të gjithë haroni, e bah një robi njëri të huj, që nuk ka gjuhen, asë gjakun të huj. Mblidh një vajza, mblidhën edhe jo grama ta sytë bukur që dini me kja, eni, ta vajtojmë Shqipnin e mjerë, që me të shkrejt ajo, ban be, kam me të vej si grupa bur, kam betë si nanë, që nuk ba djallë kur. Po kujti ban zemra, kujti ban zemra me la me dek, këtë vartim neshe, këtë sot e shmek, pa i këtë nanë të dashun, a do të alam, që njeri hujt në shkilas me kam, jo, të thaf kama, jo, ma në fund, jo. Këtë mare, as kush nuk e do. Këtë faqet zez, gjithë kush e droj, para që të humbështu Shqipnia, me armë në dorë, le destrim nia, që unë ju shqiptar prej gjumi, që unë ju. E gjithë si vlazën, një besh shtrëngon ju, e mos që qoni kisha gjamia. Se feja shqiptarit, o shqiptaria.